Back in Boeing. Back in Boeing, vazhdoni të jeni në Radio Travel në Premium Channel dhe bashkë me Boeing 104.6. Ne jemi në Venecia. Si va Venecia? Sotme dhe ju kemi pyetur, është më mirë të dish apo është më mirë të kesh? Si mendoni? Njerëzia mund të sjellë mesazhin në 069 403. Po tash kemi diskutuar të pjesë. Pak më parë. Më mirë me pas shoqni rreth rrotull që tash vërtetosh ta marrësh si duhet. E vërtetë. Megjithëse jemi tek shoqënia, shokët, miqët e Boeingut nuk mungojnë sa herë që ne kemi një udhëtim, sepse do të shkojmë në Venecia në ditën e sotme dhe në Venecia ka shqiptar padyshim sa të duash. Personazhi i radhës është një personazh i cili ka gati 28 vite që është stabilizuar tash. 28. Po sepse shqiptarët që jetojnë dhe janë stabilizuar në Itali tashmë janë një komunitet goxha i madh, kanë dekada që jetojnë aty, e familjet e tyre prosperojnë dhe tashmë janë qytetarë evropianë siç edhe vajzat e Nuri Koliqi, të cilën do ta kemi në lidhje direkte. Tashmë janë vajzat që jetojnë njëra në Londër, tjetra sigurisht në Venecia, në gjirin e familjes është e vogël ende. Një zotëri i cili punon në tregun e restoranteve, ku punon si menaxher prej vitesh tashmë nëpër vendet gjat hotspotet e rëndësishme turistike të Venecias, po themi, në restorantet e Venecias. Venecia pëllëm për pëllëm. Një flekun e Venecias, për fjalë. Zoti Nuri Koliqi, përshëndetje, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes edhe juve, përshëndetje për emisionin. Mirëmëngjes. Juroj të gjithë mirat. Faleminderit. Faleminderit. Ç'bëhet atë nga Venecia, si veri i Italisë, ndonjë çik ftohtët më mirë mendja, ha? Tani për momentin Venecia si zhvillohet, jemi pandemi, Venecia ne ka ulë komplet, si tamam si pikë turistike që është. Aha. Po Venecia ngjere që bon Venecia. Absolutisht po. Absolutisht. Po ndoshta ju që jetoni çdo ditë, si anglisht my heart. Jo. Ndoshta për ju tashmë që jetoni çdo ditë ju shijojnë rrugët sepse mund ta shijoni qytetin tuaj të bukur. Pra se janë mësuar me atë rrëmujën e përditshme të turistave dhe tani si duket. Besoj edhe ajo. Po tani na duket shumë keq, të ndonë vjen keq. Lot na shkon mirë. Pra më shumë është trishtueshme. Aha. Pra më shumë është trishtueshme ta shikosh pa turista, sepse në fakt është për të qartë se po humbin shumë gjëra, domethënë kushdo që e kishte projektuar për të ardhur dhe mos ta shofi është vërtet për të qartë. Po. Është vërtet. Kjo është vërtet, por mbi gjitha është edhe puna. Venecia ato ka turizmi, vjen nga gjithë bota. Ne me turizë punojmë, po s'pa turizë Venecia. Në këtë moment aktualisht Si është situata, zoti Nuri, aktualisht? Qeveria pra ka ndaluar aktivitetin e restoranteve dhe pa, a ka ndonjë dritë shpresë se ndonjë datë në, me prafërsi se kur mund të hapen gjërat? Por tani ne presim tani ka mundësim mbas gazet 20 ditë diçka se do hapet. Aha. Mbas 20 tani. 20 prill. Po. Po për momentin janë të gjitha të mbyllura, po? Absolutisht në Venecia po, absolutisht. E është pjesë e zonës të kuqe, Veneto? Kush janë? Jo, si tani jemi bo arancione. Jeni bërë portokalli, kështu që okej, është më mirë. Më mirë, disi situata. Zotë Nuri, historia juaj fillon në që në vitet 90 të Shqipërisë të Metrazira dhe keni në ato vite u larguat dhe shkuat në ndërtim të Italisë, në Venecia ka qenë vendi i parë që keni shkuar, po keni në vizë? No, në parë kam qenë në Napoli, që në 93-shin, kam 28 vite në Itali. Aha. A tjetë për të drejtën, me sakrificë më të madhe jetë ajë qikë që më vështirë në jukë të Italisë, se në veri. Po unë gjithmonë kam punuar në restorante, gjithmonë me nima dhe shoqërive, me shokrët. Gjithmonë me restorante. Gjithashtu, punuat 4-5 vjetë atje, pastaj edhe me Venecia, më mori një shokë e intru. Dhe unë, atë di që kam në Venecia dhe sot, unë jetë mund punë me restorante. Fillimisht kam punuar me një tjetër, dhe tani aktualisht, jam një restorante në qendrë në Venecia, në Rialto, ku e në kanalet të gjithë restorante të gjithë, unë jam më drejtor, jam manager atje. Drejtoj 23 punëtorë. 23. Po ku është më shumë dashuria tani? Te menaxhimi apo te ushqimi? Pse duhet të ishte se të bën restorant? Dëgjoj. Kto e të bëj bashkë. Se po ishte ushqimi mirë dhe nuk është shërbimi. Nuk funksionon. Sidomos italianët janë mjeshtrat asaj pune, ditë ta servirin. Sigurisht, pastaj duhet se thon italisht occhio, duhet sy kudo. Servicë, në ushqim, dhe po të bërë servicë tjetërit, a i karë për qëtë. Sigurisht. A i paguan, edhe paguan nuk është punë së është lirë, a i paguan. Që duhet të i bërë që servicë
Patjetër. Pra, është komuniteti shqiptar, pra janë shokët po thonit, ata që ju kanë ndihmuar fillimisht. Sigurisht. Dhe në shqiptar ka plot biznes edhe shqiptarësh. Mhm. Dalin ti biznese tani. Mhm. Unë për vete nuk kam arrit dot se. Edhe nuk jam fut. Mhm. Nga pëlqy puna që kam edhe kam thonë po të marr një biznes për vete, është një gjë shumë e rëndësishme. Është një gjë që ti do të impenjative. Do të rish gjithmonë 24 orë. Po e çuj çmo të lehtë, më vjen menaxhoj se sa të kenë një gjë tim. Por shumë shqiptar në Venecia kanë hap biznese. Pra, si e gjejmë komunitetin e shqiptarëve sot në Venecia? Bashkohen me njëri tjetrin, punët që ata bëjnë. Pra një panoramë më të plot nga ana juaj për sa i përket komunitetit të shqiptarëve. Si e gjejmë ata sot në Venecia? Shumë mirë. Ne kemi komunikim dhe një ditë ditore që takohemi, ne kalojmë shumë mirë njëri tjetrin. Flasim gjithmonë për punën. Okej. Flasim gjithmonë për ndihmën njëri, për shkakun e kam vite. Këtë ka vite, mendoj për një shok, për një tjetër është pa punë, t'i gjejmë punë, t'a bëjmë. Në nga të gjithë të kanë biznese, janë shumë njerëz, janë njerëz të mirë të gjithë. Në rëplasë për Venecia, ne kalë shumë mirë, të sinqerisht. A ka lokalin e vetë shqiptari në Venecia, ku shkojnë pinë kafe në tyre si që do qefi? Se onori, këta italianë nuk dinë me pikë kafe o burr. Shkojnë në banak, pap. Pjetë ka një ledrobi, ulet robi, tegera kia, ty e një meza, një gjë. Shtohet një herë. Kjo dhe shi. Kjo është më vërtet. Por, për tropën në Venecia funksionon për shumëll që... I kemi gjëre shpejta. Ne mund të shkemi një lokal shqiptar, si, ne mund të ullim një cep, si të një angolo, ne mund të pijmë rahate, trimë rahate. Po jo dhe shumë, sepse dhe dhe kurista, nuk është shumë komplet shqiptar. Nuk e bëjmë do, të unë që e në to. Unë e di në lokal ku punoj unë, li shqiptar, edhe di dhe i ullim i të ullim një cep, se di, se po të li shqiptar atë ti, ne i mësure, dhe ma bendojmë nga dalë, po si kurista, Këtë e shpejt e ikin. Që që ka në lokale shqiptare, normal, Asadush, Kosovar, e kemi një lokal të akademia shqiptare, Agim Doda, është kuj është nga Nikra, e fështuvjes, dhe vlaj vet ka një lokal të aeroport, që nuk njëse ka e me lokali, një lokal i bar. Okej. Lokal dja, kuj Agim Doda, ka një lokal për ka të akademia, Aty shkojnë shqiptarët. Ke shqiptar në mes njerëzve që urdhëron dhe lokali jot, Nuri? Është ai që vjen shpesh është Torus Sahini. Aha, do e ke. Ai vjen shpesh, dhe shpesh vjen ai, vjen në Tjaman. Aha. Pas të kanë ardhë të tjerë, me tjallë që e komptarë, të ardhë i Seldi, pas të kanë të tjallë gazetarë, Surina Meqa, ka ardhë... Edhe... Bujar Qamilin mora të shokim atë. Bujar Qamilin. Bujar Qamilin, po si, Seldi. Po në stafin, në stafin që punojnë me ju. Më falë urdo? Në stafin që punojnë me ju, që ju menaxhoni, ka shqiptar? Po si, ka marrë. I mbanë i qik me hatër, se i paske marrë dhe vetë, se ma ozvim vërë në punë dhe... Jo, nuk i marrë në hatër, se punë nuk ka hatër. Jo, e vërtet, sur puna sigurisht. Hatri është jashtë punës, nuk ka të bësh hatër, sepse duke të bësh me servicje. Aha. Nuk ka atje, me hatër pa hatër. Në këtë drejtim jam shumë i keq. Unë duke punën e duke bëhet punë. Ose për ndryshe, E shohim Venecian si sigurisht qytet tipikisht dhe plotësisht italian. Por ndryshe nga Italia, Venecia, ku diun, se çka një aromë, një atmosferë krejt ndryshe. Ja japin kanale ndoshta, ja jep marrëdhënia e suksesshme e shëndetshme që ka pasur me luksin dhe me artin e vetvete. Dhe në këtë kontekst ka edhe evente dhe momente të caktuara kur Venecia grumbullon figura nga më të quara. Festivali i filmit Venecias, patyshim që është një prej tyre. Por edhe jashtë festivalit, unë besoj se në Venecia vinë lloj soj njerëzish. Dhe nuk e di, kush ju ka takuar juve që të shihni? Çfarë lloj njerëzish të cilët i shikon njeriu zakonisht vetëm nga ekrani ju ka takuar që të shihni në rrugët e Venecias, por ndoshta edhe në restorantin tuaj?
çfarë njerëzish. Po të them të drejtë, nuk më ka takuar edhe shumë ta ndjek televizionin. Të them të drejtë, të jemi realist, sepse gjithmonë jitë edhe në punë. Dhe mund të ketë ardhur edhe ndonjë VIP thuaj dhe se kam njohur fare. Mor po she ikër nga Dubai et nuk ardh. Mjafton njëri ta di. Po, ta di njëri e bra. Mjafton ta di kam një punatin tim, zhvendosani. Zhvendosani nga vin sush ku thon. Ai sigur ti thot dikush ai është VIP. Ky e gjej dyre. E bra. Edhe pura foto i pari. Vite një meta, një ditë u disha, po shikoja, nisa një klient, u një meta, thamë, vrat, dori fote, u në tavolinë, haja, dhe po të s'ke pun të edhe Allah. Ka shku ka komisioni i presidentin atë kohë, ka pas pun. Bravo. Po si janë këto periuda ta, pysim edhe vetëm se si është atmosfera, kur janë karnavalet, për shumbull, se ne i kemi parë në për foto, bëhet një atmosferë, si janë këto në periudën e festivaleve, si është Venecia në ato ditët? Venecia është bukur, Venecia është bukur, Venecia është plot me njerëz, vinë nga gjithë bota. Pasi Venecia ka një kulturë ndërtesë, Venecia vinë njerëz me kulturë, njerëz me edukatë, njerëz që qef të shikosh, që qef të flasësh, që qef të shërbesh. Vinë nga gjithë bota, Venecia kam dhe përpara. Ja jep edhe hijen e aristokracisë. Ne këtë bëjmë shumë kultura, çdo lloj kulture. Por pandemimin kemi popull dhe njerëz më me kulturë dhe me edukatë në japonezët. Ashtu, a? Ashtu, a? Në japonezët? Ja. Ja, të përmenim e ti komplet. Ja njerëz për sëmbari, do më thërë. Ja njerëz shumë edukatë. Nuk temo se tjetë për edukatë të gjithë normale. Po japonezët e kanë në ndjenë rahë, kanë në gjakë. Njerëz, ku të tu shullat? Ashtu. Shishi, njerëz të ullat, njerëz të ullat. Nuk janë se shqiptarët që vetëm se na the të ullimi aty nuk duham të ullimi. Ja, që janë e ata ullimi. Ja, kulturën tonë, jo, dhe ne. Ne. Po ne jemi qikë bo, në ndryshe. Absolutisht. Një nga po qikë qikë, nga qikë vendi bukur, shërbimi, muabesi. Ashtu. Normale, ku se të ndjërë. Populli veçanë. Në shqiptarë të rinjë rinjë në me muabe. Zoti... Edhe familje shqiptarë e shumë. Aha. Po, nga Italia, nga Shqipëria, kanal nga Tirana, kanal nga Korça, nga Zbibile, është njëri që tali nga Korça, edhe ka një kujtina në Korç, edhe a i tha, ju më përdroni. Unë të mendoja, mas tre vite është vajta në Korç. Ta marrë telefon, dhe thot, ti jemi pritur, ti shëbimi që ma ke bërë, ti mua në këtë shpi. Të shi, se keni ju italianët dhe në Venecia, po kemi dhe në shqiptarët Korça, këtë shi, a, dhe kesh. A, e, unë, u pikri, e, normal, u përra në Venecia, normal. Se bëjmë shaka, zotin Nuri, ne dy falenderojmë që ishit me ne dhe për të minuta kaq pozitive, kaq minuta shqiptare, se ndo njerë ka qef njerë ju të bëjt qik dy lathe me ata njerës e cilve, normal. Ndoshta ju re dhe qik më shumë se ne zemra për vëndin tonë. Jo, edhe sidomos ne që jemi në emigrim, kemi shumë nostalgji për Shqipërinë. Në gjithë si, unë jemi 18 vjetë në Itali, por e kam nostalgji për Shqipërinë, se në real dhe në të vjetë, kemi atë jemi gjithë. Kjo është një aset... Unë kam gotë që ka lidur këtu, gotë që ka lidur këtu, mami të të kemi Shqipërinë. Po normal, me pushime është dhe bugur Shqipërinë. Ja, po e gotës. Po gotë. Ai di e kupton, po tani inshallah në Shqipëri as na. Do bë. Sigurisht. Gocës. Çemendote. U bë gjithë bota globale. Çemendote. Na absolutisht. U bë gjithësoj tani. Askush nuk ndonë. Mundësit janë për këtë dashme. Unë pak fjalë, pak fjalë në Venecia te kalojmë mirë njëri tjetrin, kanë drejt. Që di shqiptarët janë në biznese, edhe pa biznese, komunikime. Ka thëmë në klupe, në restorante, da një pinë një bira, një pizza. Në lumëturon. Kemi konegjusin të njerë. Në lumëturon. Unë flasë për në Venecia, por gjithashtu edhe gjithë Italisë. Ashtu, e besojmë, sepse është Italia në fund të ditës një vend i cili ke qef edhe ti jetosh. E kemi parë dhe ka vërtetuar. Zotin Nuri, faleminderit që ishit me ne. Do t'ju përshëndesim dhe t'ju urojmë gjithë të mirat, urojmë që pandemia të mbaroj sa më shpejt. Shumë faleminderit, u kënaqem shumë. U kënaqem edhe ne. Por jam me njerëzit e mia. Po ja, do hapën në rrugët e do vini edhe tash. Por kispet jeni me kripton Venecia. Ah, faleminderit. E mbajtëm shënim, ha? Mbaj shënim apetit. Mirupafshim gjithë mirat. Mirupafshim, faleminderit. Gjithë mirë. Faleminderit për emisionin, faleminderit. Faleminderit.
Shëndete lumturi. Patyshim, gjithë mirë dhe mirë pafshim. Kështu, shkëputemi për pak fare muzikë, rikthehemi sepse shqiptarët që i gjem në Itali nuk kanë funde, shqiptarët që i gjem në Venecia pak a shumë patyshim që i kemi afër dhe mund na japin informacionin që na duan. Ikim? Ikim. Ikim. Jo për gjithmonë, ha. Jo, jo, kemi apo gjëra për dopë. Po, për një këngë si shtamente.